Faleminderit për pyetjen deputete. Si pas marveshës e mirë kuptimit mes MZR-s dhe Komunës e Skenderajt, ky projekt është projektuar nga Komuna e Skenderajt dhe është kontraktuar nga Komuna e Skenderajt. Në vitet 2020 dhe 2021, gjithsej mes Ministrisë së Zhvillimit Rajonal dhe me Komunën e Skenderajt, e kemi pas tre marveshje mirë kuptimit. Gjithsej këto dy vite, na si Ministria Zhvillimit Rajonal e kemi financuar ofër 120.000 euro në këtë projekt. Komuna e Skenderajt e ka bashkë financuar me 40.000 euro, po ky projekt e është stagnuar. Duhet të dim se 2020 dhe 2021 ka qenë viti i pandemis, ashtu që nuk ka qenë punimet në nivel. Por, me përfundimin e projektit dhe pranimin teknik të tip e ti pasuria kalon tek komuna si pas marveshës e mirëkuptimit. Kështu që për momentin investimit ka mëzhërë prej 119.000 euro, ende është pasuria e Ministrisë Zhvillimit Rajonal. Bisedimet që kemi pas me Komunën e Skenderajt, ata e kanë zotu që ky projekt do të përfundon si qerdhe për lagjën 2 dhe 3 e Skenderajt.